As në ëndrat më të bukura nuk e kisha imaginuar, Mark Froku i propozon për martes Rudina Dembacajt edhe gjithçka duket si në përralla. Ish-deputeti Mark Froku i ka propozuar për martes moderatore së njohur Rudina Dembacaj gjatë pushimeve të çiftit në Kapadosia në Turqi. Ka qenë vet Rudina që ka publikuar fotot nga propozimi ku shfaqet me Markun i cili vendos unazën dhe në një foto tjetër e përqafon. Rudina shfaqet shumë elegante me një fustan ngjyrë bezh, teksa gjithçka ishte organizuar me detaje nga Marku. I kishte menduar të gjitha, çdo moment, çdo detaj. Dhe ja duli mban të më surprizoj dhe të më bëj kaq të lumtur sërisht. As në ëndrat më të bukura nuk e kisha imagjinuar kaq perfekt të moment. Faleminderit Zotit që të kryqëzoi në jetën time. Të dua shumë. Shkruan Rudina krahas fotove.